إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. Falënderime dhe lavdërime të qofshin Allahu Xhëleshanu, atë falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Paqja dhe mëshira Allahu Xhëleshanu qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, pas një adhurimi të madh dhe kryerjes së një obligimi fetar haxhit, që është një nga pjesët e muslimanëve dhe përkushtimi në vepra të mira nga ana e besimtarëve të tjerë, më në fund vjen edhe festa e Kurban Bajramit, një festë e cila është një shkak më shumë që të jemi më pranë njëri tjetrit, me zemër dhe mendim, qoftë ajo duke ja shtrit dorën e vëllazërimit ose dorën e ndihmës. Kjo shenjë të jep të kuptosh se ti si musliman ke festë, tekbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Bashkimi mes vete është një urdhër i Allahut, ku thot kapuni të gjithë për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Fitneja apo nxitja që të fusësh përçarje mes muslimanëve është një mëkat i madh, për të cilën patjetër do të jepsh llogari para Allahut Xhëleshanu. Thot Allahu Xhëleshanu në Kur'an, fitneja apo përçarja mes muslimanëve është më e rëndë se sa vrasja. Para mendoni se vrasja e një njeriu e ka mëkatin si të mbytësh të gjithë banorët e tokës, e që në të bëjnë pjesë edhe prindrit e tu. Tash mendoni se sa i rënd të Allahu yt do të jetë mëkati i përçarjes mes njerëzve, kur kjo bën pjesë edhe është e rënd, më e rënd se sa vrasja. Tekbir. Një dietar, nëse nuk ke mundësi që ti afrosh apo ti bashkosh dy njerëz, atëherë bile mos i largo ata më shumë larg njëri tjetrit. Të largohemi nga mëkatet, nga se ato janë shkak i largimit të bereqetit nga njerëzit dhe mbjellja e urrëties mes veti. Por ti që ke vendosë të vazhdosh në harame dhe në mëkate, vazhdo, por me pesë kushte. 1. Të fshihesh në vend ku nuk të sheh Allahu. 2. Mos ha në tokën e Allahut. 3. Mos ha prej riskut të Allahut. E 4. Mos bën mëkat mbi tokën e ti. Dhe e fundit, kur të marrin në pyetje, Allahu Xhëleshanu mos prano për mëkatet të cilat i ke bërë. Tekbir. Islami dhe njerëzore është që të respektojnë të tjerët, të jesh i thjesht dhe modest me të gjithë, pa morë parasysh edhe nëse ke arrit në ndonjë pozitë apo pasuri. Pra në të flasësh me të gjithë, mos e mbaj kokën lartë për shkak pasurisë se përfundon si Karuni, dhe mos e mbaj kokën lartë për shkak pozitës se përfundon si Faraoni. Por bëhu njëri me moral dhe i thjesht, thot pejgamberi alayhis salam,
ai cili është modest për hir të Allahut, Allahu do ta ngrit këtë njeri, ndërsa i moralshmi do të jetë më afër pejgamberit ditën e kiametit, e vendi i tij është xheneti. Tekbir. Sjelluni mirë dhe të jeni korrekt me familjen tuaj. Respektojeni gruan të cilën e keni marrë në emër të Allahut. Kujdeseni për të në haje, pije, ushqim, veshje dhe mos i bëni padrejtësi. Mos i bëni të huaj të rjetën. Mos e bëni të pendohet që është martuar me ju, thot pejgamberi a.s. Më i miri për jush është ai i cili sillet më mirë me gruan e tij, ndërsa gratë obligohen ta respektojnë burrin, thot pejgamberi alayhis salam, sikur ta kisha urdhëruar dikën ti bie në sejdë dikuj përveç Allahut, do ta kisha obliguar gruan ti bie burrit në sejdë. Tekbir. Çdo kuj i dhimbet nëna, po kur çikat e tona shkojnë te burri sillen aq keq me vjerrën, duke harruar se edhe ajo është nën e dikujt dhe duke mos e llogaritur se edhe dikush mund të sillet me nënën e saj, po në të njëjtën mënyrë. Shumë hollësisht vjerrat tjerrin punën e vjerrës së çikës në të vet, por as pak nuk e kontrollon se çfarë sjellje ka vet ajo me të rejen e saj. Thot një fjalë popullore, e sheh çimin në gjellën e huaj dhe nuk e sheh tranin në gjellën e vet. Këto i cekim se janë të pakta, janë të shumta ankesat prej vjerrave, rejave, vjerrit, kunotës e të tjera. Tekbir. Largon nga imoraliteti. Është e vërtetë se ndoshta dikuj i vjen për momentin e ëmbël, por do të i thohet nesër kur ta kupton se çika apo evladi i vet është i amoralshëm apo nuk është me moral. Këtë dine, nëse e ruan veten Allah xheleshanu do ta ruan në të ardhmen familjen tuaj. E kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa sairil mu'minin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Elhamdulillahi wahde wa salatu wa salamu ala min la nëbi e bade wa bad. Tregtia është një prej mënyrave që Allah Gjeleshanu e ka bërë të lejuar për të jetuar. Nëse je aji që shet, mos e le mongët peshojen, nga se thot Allah mirë për ata të cilët kur peshojen e lën mongët, për të qenë më korrekt dhe më musliman. Atëherë nëse je shetës në peshore qitë më tepër, se sa të ka kërkuar blerësi, e nëse je blerës kërko që në peshore të ketë më pak se sa ke paguar, do të thotë merë mongët, këtu do të shjetë vlera jote si musliman. Tekbir. Gjithmonë në tregti ka ekzistuar dhe ekziston punëdhënësi dhe punëmarrësi. Nëse je punëdhënës, respektoje punëtorin, mos e mendo më shumë se sa e paguan. Mos u bën si disa të cilët e paguan punëtorin për një punë e më pastaj urdhëron të bën shumë punë të tjera që nuk janë marrë vesh për këtë. Këtë e bën duke shfrytzuar fukarallëkun e tij dhe duke e ditë se ai nuk ka mundësi ku të shkon dhe nuk ka mundësi që ta lën punën. Tekbir. Allahu Akbar.
Ti si pëndhënës je i obliguar që rrogën t'ja japësh punëtorit posa të kryet puna. Thot pejgamberi alayhis salam, jep një punëtorit shpërblimin para se ti thaj djersa që ka punuar. E ti që je punëmarrës, kjo obligim ta ruash pasurin e atij që ta ka besuar atë, të jesh korrekt, mos ja vjedh pasurin, se dije se do të fusësh zjarr në barkun tënd dhe në barkun e familjes tënde. Thot Allahu xheleshanu në Kur'an, emanetin kthenja të Zotit të vet. Njeriu në jetën e tij përballohet me probleme të ndryshme dhe ka nevojë për dikë që e udhëzon dhe i jep instruksione dhe e ndihmon. Thot Allahu xhaleshanu fe dhekir fe in dhikratan fe ul mu'minin, përkujtose për përkujtimi besimtarve u bën dobi. Kjo është një prej metodave që të futemi në fenë e Allahu xhaleshanu të kompletuar. Thot Allahu xhaleshanu, o ju të cilët keni besuar, futuni në Islam komplet. Lidhur me këtë ajet u bëi thirrje dy lloj njerëzve. Ti që falesh, asnjë cilësi tjetër nuk e ke të muslimanit, rishiko vetën tënde dhe hin në Islam komplet. Dhe ti që nuk falesh, por të gjithë cilësi tjera i ke të një muslimani, të mirë, qasju edhe shtyllës së dytë të Islamit, namazit dhe hin në Islam komplet. Tekbir. Kjo fest karakterizohet edhe me sakrificën që e bëjnë besimtarët therrjen e kurbanit, ku tregon nga dishmërinë tonë për flim për Allahun. Kjo sakrificë ka historikon me fillimin e jetës në tokë prej Ademit alayhis salam. Ju që keni vendosur me prej kurban, Zoti ua pranoft, ati që ka mundësi të ta pret kurbanin duhet ta pres, e ti i cili nuk e mundësi, dije se pejgamberi alayhis salam ka prej dy kurbana në haxhin e tij, njërin e ka prej për veten dhe familjen e vet, ndërsa tjetrin e ka prej për umetin e vet. Ndërsa ti cilin ke mundësi dhe nuk ke vendos, vendos prej këtij momenti dhe prej këtë kurban, nga se e ke obligim para Allahut xhaleshanuhu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhil al shirk wal mushrikin wa damir a'daika a'da' ad-din. Allahumma man aradana wa arad al islam wal muslimin bi su'in فاشغله بنفسه واجعل كيده في نحره إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Zogu, Zogu, Muslim.